Kryesia Sindikatës së Pallarë të RTK-së njoftoi se nesër do të organizojë protestën si shenjë mospajtimi me vendimin e menaxhmentit të këtij televizioni për largimin nga punat e kryetarit të sindikatës si dhe nënkryetarit. Para 5 ditësh RTK-ja largoi nga puna kryetarin e kësaj sindikate Fadil Hoxhën dhe nënkryetarin e saj Arsim Halilin. Sindikalistët thanë se mosveprimi i bordit të RTK-së për ta shfaqizuar vendimin e largimit nga punat e Hoxhës e Halilit është shtytje tjetër se të vazhdojnë me protesta. Duke marrë parasysh faktin se bordi i RTK-së deri më tani nuk ka vepruar, pra nuk është përgjigjur ende në kërkesën tonë që të shfuqizojë më njëherë vendimin e drejtorit përgjithshëm, neve nuk na ka mbetur rrugë tjetër posa që të thrasim protest për ditën e nesërme, pra me datë 1 prill në orën 12, protestë të kolegëve të RTK-së para bordit të RTK-së me kërkesën e vetme kthimin në punë të kryetarit të sindikatës dhe të nënkryetarit. Një kërkesë të tillë përkrahu edhe Bezhet Begu, i cili tha se ata nuk do të tolerojnë më vendime arbitrare të largimit nga puna. Ky vendim dëmton rënd transmetuesin publik, pasi që është një ndërhyrje dhe shkelje disa ligjeve të aplikueshme, veçanërisht ligjit për organizimin sindikal, i cili i siguron kryetarit të sindikatës punë pavarësisht angazhimit të tij. Ndërsa kryetari i bordit të RTK-s Ismet Bezheti i tha Kallxo.com se bordi nuk ka kompetenca për të ndërhyrë në këtë rast. Ne s'kemi kompetenca, ne vetëm nëse ka shkelje ligjore mund të bëjmë kërkesë për ndërhyrje, por në këtë rast, siç janë duke shkuar punët, ne presim që vetëm inspektoriati i punës të dalë me ndonjë vendim dhe e drejta të vihet në vend. Sipas Ismet Bezhetit, me zhvillimet e fundit imazhi i RTK-s është zbehur dhe vështirëse mund të ndërtohet edhe të kthehet sërish. Sindikalistët e RTK-s protestuan edhe një ditë pas largimit nga punat e kryetarit dhe nënkryetarit të sindikatës.